Unë s'do të them të mësoj ty çfarë të bësh. Hajde pra kape. Si them, tash unë të vi atje, të ta ngacmoj të sulu. Po jo, unë s'po ta bëj kështu tani, jo, valla, se shef dhe dynjaja kur në televizor. Ora, absolutisht, po dëgjoj tani. Ja ku ai jemi, Elvi- o vlla, ja, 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 ja. Sa doli te Lorna, sa unë i gjova emrin, thash unë, ata kam thonë, po, urdho, thash unë, bjeri. Tani kur si bie do të asaj, ku ti bishti? Iku kjo. Iku kjo, i dhash rastin direkt i iku. Urdho, sherri mu këtu. I ka të dy nominim. Po. E janë të dy nominim, qo pra mos më flit gjumë. Se du me flit gjumë. E i thash. Edhe unë dua të flet gjumë, po nuk fle. Se kështu është loja, çohu, edhe futu, mbroj atë gocë, se Do ta mbroj. është gocë, valla, edhe bjeri këtit, këtit tu. Që të marrësh pikë pra që të thot publiku, valla, kjo që e ka valla, se e mys ka këtë. E ti marri votat këtit, që dali dikush tjetër. Po pra, po, ai një moment po të tregoja Kristi e ngatroj dhe erdhi dhe i tha Lornës për mua, kur ike ti unë të zura me Brikenën. Është shumë e shëmtuar dhe nuk të shkon ty si gocë, i thash unë, të sjellësh një personazh tjetër të tretë femër këtu që është familjar ton që çfarë e përdor ti këtë armën? E pas kur thot ajo tam dhe ajo ta çfarë do thuash ti? Duash se ma përmende, pse ja sjell ti? A s'është fare, është pjesë e lojës së zonja jote? A është pjesë e lojës, e kemi këtu. Ka ndonjë emër, është në ndonjë krevat këtu. Ku e kemi ne mes nesh, apo është e padukshme? Ore, po ta kisha Po le tani çfarë Po të ishte këtu, po, Ti i thash unë, mund t'i dëgjoj, drejtohesh. e di kjo, e di pse ishte e rëndi thash unë. Jo, se ashtu e përdori. Më e përdori për lojë thash, nuk e përdori, nuk po e ngacmon seksualisht, më e kuptoni çfarë? Çfarë po thua, se janë dy gjëra të kundërta. Ta përdor për lojë, jo tha se i përkëdheli flokët tha. Moj, më fal, ja, e thash shumë. Unë jam këtu tani, të përkëdhel të flokët këtu. Edhe tash ata e mendojnë aty dhe thonë që ne të dy jemi lesbike tash. Po, si Çfarë po? mendon ti? Jo, unë nuk të le ty të më prekësh. E prek, unë e bëra. Sa më të preka i thash unë. Çfarë do bësh ti i thash unë? Çfarë do thuash ti? Jo, nuk është kështu, se unë kam ca parime dhe moralet e mia. Domethënë kur Shiko se mos them ndonjë llaf më shumë. Edhe unë, gati isha, gati, Varja, gati. varja. Se do, shyqyr Zotit tu jetojmë, shyqyr Zotit, dy gjëra i kemi parë, i kemi jetuar, Hajde. edhe kaq. Po, pse vetëm